cilat kanë bazën ligjore se nuk e kanë bazën ligjore. Dhe kjo është e mundshme në momentin kur ne i dëgjojmë përfaqësues të sindikatës i natyrës të tretës, arsyet dhe argumentimet pse hyn në grevë pa këshill greves, pa prezantim të kushteve, pa referencë në kontratën e punës të cilën e kanë nënshkru, për arsye se ligji ndaj grevat e parashet qartë se cilat janë kriteret dhe kushtet e arsyet e mbajtjes së greves, lidhen drejt për drejt me marrëdhënien e punës. Domethënë, deri tash ne kemi pasur ju i përmendët apo ju referut katër çështjeve ose disa çështjeve, ju thatë që janë tërësisht legjitime. E vërtet, kushtet e punës janë legjitime. Sigurimi shëndetësor nuk është ndërprerje. Në Kosovë sigurimi shëndetësor është publik për të gjithë. Sigurimi privat nuk ka. Ndërsa, ju referim të fatë sigurimi shëndetësor është ndërprerje. Ndërsa, pika e vetme që kam betë, cilin e din tash, edhe opinioni publik, edhe ata vete kanë deklaru, është shkakimi kryeshefit, që nuk është çështje e kontratës së punës së minatorëve, apo në një punëdhënësi në një ndërmarrje publike. Përcaktimi apo shkarkimi kryeshefit. Sidoqoftë, prapë, para se mi ezauru debatin këtu, që unë besoj që kemi me pas shumë me fol, e kemi me pas edhe argumente, por gjithashtu edhe mundësi me e dëgju anën e tyre. Unë propozoj që të autorizojmë dikë prej administratës të na informoj, cila sal është i plëtson kushtet për një të kemë... Në ditën e 8, enda nuk kemi asë një informacion zyrtarë nga institucionet e shtetit. Gjithë të opinionit dhe media, ne të ejten që shkoj në shtetë të rrugurë në përpendit, kam saktuar endin e ditës dhe kam ftu ministrën me ftesë zyrtare që të raportej në pike në tretë sot për situatën në ndërmorjen trepqe. Të premëtën, kemi marri mail që aja nuk dhëtë më pjesë me një ashtetim që është jashtë vendit. Konsideroj që asë një ngjarje e institucioneve të shtetit nuk dhëtë duhe të ishte ma prioritare se sot të vinte dhe të raportante për situatën në ndërmorjen drepqa ministrja e cila është përgjithësia e parë institucionale që menagjon në sektorin dhe menagjimin në ndërmorjeve publike. Pra 8 ditë greu, 8 ditë paralizë në ndërmorje bi 1300 punëtor dhe sot ministrja nuk ka gjithë kohë me ardhë, edhe pse thash e kemi paralajmëruar edhe me gojë edhe me shtrinë dhe imi të akurduar këtu që e djenë. Se përket vizitës minatorve me krasit modhe më konsideroj, por që ne duhet ta kemë parasysh që para si të ndëgjojmë minatorë do të duhet të ishte ministja këtu dhe të kishtëm një raport zyrtar, shtetëror, pse deri sot minatorët nuk kanë marë pagat me rejtë. Pse ministja nuk ka bë asë një hapë që trushti të paguat minatorëve. Pse të ndërpritën qështja e sigurimeve shëndetësore. Pse të vije dhe në këtë fazë, në gjitha këto që për ingredi ju, ne e do ashtë të morëm në vizë zërtare nga ministri e linjës. Unë për shëtë ashtë jeni për zëllëmë se qeverisë, po nuk mujna kështu. Oshtë dita e 8 që minatorët kanë hynë grevë, oshtë dita e 8 që asë një zërtar i qeverisë nuk i ka vizituar, është dita e 8 që ata në pushtet mershme jetojnë atje në horizont dhe paramendoje ministria thot arsytimin që jam nuk tim zyrtar. Por si kur të ishte ministria edhe jartë vendit, greva që është e minatorve, ajo do tukë, ishte kësuje urgentisht e jo ti njëroj kërkesat e minatorëve. Atërë kur ju duhen për fushat, kryministri shkon edhe ju thur lavde, që ku e keni foton në fushat, se si ka shku edhe i ka takuar minatorët dhe ju thur lavde, ju jeni heron të Kosovës, ju jeni ata që e keni ndryshu sistemin nishë Jugoslavi, dhe sot këta minator injorohen dhe mbesoni që shoqënia aksionare Trepqa është para falimentimit, fal politikës, fal politizimit të bordëve, fal asaj që më të vërtet këta s'kan gjenja, as njerëzore dhe as shtetërore. Dhe kur e them këtë, e them vetë mos prezencen e ministrës, këtu që ban hajgare, ban shaka dhe sot grupi
parlamentar i vetëvendosjes pa u konsultuar fare me Komisionin për Ekonomi i thret sindikatat për mi politizuar dhe për mi dhonë kahje politike dhe jo kahje që është dasht ministrja sot vjen e traportën këtu. Dhe mendoj që është manipulim i lojt vetë për atë që ka pëndohë. Minatorët kërkojnë zilje, kërkojnë gjitha ato që janë elementare, një kryshet që s'qanë kokën për minatorët që ka duhet jetër edhe ushtrus detyre dhe i keni qitë me reziku jetën e minatorëve për një ushtrus detyre. Qka e lidhë ministrën për atë kryshet? Qka e lidhë qeverin me atë kryshet? Është biznes? Është qka? Unë jam i gashën të kontaktoj me minatorët, t'i presim, por unë mendoj që kjo ma tepër është manipulim që ti përqaj minatorët dhe prap të vim të një situatë e pa dëshirushme dhe ajo që çdoherë kjo qeveri vetëm duke krijuar kriza e ka jetëgjatësi dhe jo duke zirë. Nuk e arsyton, as nuk e shfaqson asgjë ministrën për mos prezencën sot takimi me sindikalistët. Dhe për tek sa i kryetari tha që ne jemi të interesuar në dëgju sindikalistët. Po shumë e vërtetë që jemi të interesuar në dëgju. Po jo në çet formë dhe çet mënyrë, sepse kjo është me manipulu sindikatën, me i thirr grup parlamentar të lëvizjes dhe dëndosje dhe me i përços sindikatën sikur sindikatën e arsimit. Një këto kjo. Mundesh me krahasu këtë sindikat me sindikatën e arsimit, se çfarë presioni i keni vënë sindikatës së arsimit, njëkohësisht edhe kësaj sindikate zot këto. Në qoftë se ata kanë ardhur te grupi parlamentar i lëvizjes dhe dëndosje, ai keni ftuar kanë ardhur atë kompetione, sepse kjo ke propozim i juvit, i shefës së grupit parlamentar të lëvizjes dhe dëndosje, unë mendoj që me shumë dëshirë për me ndëgju sindikalistët dhe për me një dojnë kra minatorëve, sepse është e papranueshme ndërhyrja, shkarkimi, suspendimi dhe greva nuk arsytohet dhe asë gjithë ka marrë me rëndësi se sa jeta e minatorëve sot, udhëtimet, kur je ministër dhe bën një përgjegjësi të madhe, duhesh edhe me ndërprerje udhëtimin edhe me ardha aty ku tret vendi, dhe jo me thonë jena jashtë shtetit dhe s'mundet të marrë me raportu në komision, mirë po, mund po mduket kjo e parësyshme, propozimi ju direkto, eja po shkojmë tjetër sallë, po ndëgjojmë sindikalistët, pse sindikalistët duke na kanë kërkesë, edhe ne dhe si grupe parlamentare, edhe kryetarit komisionit për marrë bashkarisht dhe për me bashkëbisedu. Propozoj që parë ministrja nuk kemi shka i takojmë as sindikalistët, dhe në situatën aktuale, nëse ju, vazhdimisht, gjatë gjithë kohës, në këto ditë të fundit, keni kërku me pas, trajtim, të mirë fill, të kërkesave të tyre, ja po i dëgjojnë. Cilat qenë kanë ato kërkesa kredibile që na jemi ty i njëru, si pas jush. Hajde në dëgjoni prej njerëzve, jo prej nesh. Manipulimi nuk është çështje kur është transparenca. Na jemi ty folë për komunikim të drejt për drejt me ta. Dhe në këtë drejtim, këta prapo dojnë me bo hajgare me ata dhe unë ju tham që sa ma para që shkarkohet kryshefi aqë ma mirë, ushtrus dhe tyra onë, qka po pretni? Kaq? Kur s'ka argumente atër qohë, argumentet tuje argumenti, a e një konë, a e në konë deputet, a e në konë deputet, për qka, jo me të e, po të duhet, prandaj edhe firja e sindikalizve, dhe atina që e kini shkartë, në suspendu. Më tarë s'ke që është me të farë në qasje.